Mirëdita të gjithëve, faleminderit për mundimin edhe për praninë tuaj. Sot jemi këtu së bashku për të vijuar një seri takimesh sensibilizuese dhe informuese për të gjithë qytetarët lidhur me një transformim të madh të shërbimeve publike që kanë të bëjnë me dokumenta, të cilin është domosdoshme që ta mësojnë dhe ta kuptojnë të gjithë qytetarët si një realitet që është aty për të shfrytzuar prej tyre, duke bërë kështu shmangjen e gjithë atyre pengesave që për 30 vjet kanë qenë një problem i vazhdueshëm për njerëzit që u janë drejtuar zyrave të shtetit për të marrë një shërbim. Them kanë qenë, jo se nuk janë akoma, por sepse nëse deri dje lëvizja dhe spostimi këtyre pengesave ishte çështje e të ardhmes, sot kjo është një çështje e të tashmes, pasi sot ne kemi 95% të shërbimeve që shteti kryen për qytetarët, të cilët i drejtohen zyrave të shtetit për një dokument të caktuar, që janë në kompjuter apo në telefon. 95% shërbimeve. Shërbime të të gjitha llojeve dhe për të gjitha kategoritë. Vetëm 5% e shërbimeve nuk janë të disponueshme online për shkak se janë të lidhura domosdoshmërisht me prezencën e qytetarit. Fjala vjen kur duhet marrë një pasaportë e re apo një kartë e re identiteti dhe duhen dhënë shenjat e gishtave apo shërbime, disa shërbime të tjera, por që përgjithsisht nuk janë shërbimet e jetës përditshme. Ndërkohë që të gjitha shërbimet e jetës përditshme janë sot në disponim pa pasur nevojë për të dalë nga shtëpia. Mjafton një smartphone apo një kompjuter dhe për ata që nuk kanë asnjërin as tjetrin, mjafton të gjejnë kompjuterin më të afërt për ta bërë drejt për drejt kërkesën duke aplikuar për këto shërbime. Kjo bën që ne në vitin ku po hym të mbyllim sportelet. Është një vendim i fortë, sepse mbase në një moment parë do të krijojë edhe pak konfuzion, por është një vendim i pashmangshëm për të orientuar gjithë qytetarët në sistemin e ri të shërbimeve, duke faktikisht u ahequr nga kurrizi të gjithë barrën e stresit, humbjes kohës, rrushfeteve dhe atyre torturave që i dinë të gjithë. Sportele do mbyllen, nuk do ketë më asnjë zyrë për të trokitur fizikisht, por me shërbimet online trokitja do të shkojë drejt për drejt aty ku duhet dhe i gjithë procesi brenda për brenda administratës do të jetë proces
i kontrolluar kompjuterikisht. Dhe të gjithë zyrtarët që janë të përfshirë në sistemin e dhënies së shërbimeve, do të jenë nën monitorim kompjuterik. Askush nuk do mund t'ia hedhë fajin tjetrit apo t'i shmanget përgjegjësisë për mosdhënien e përgjegjës në kohë një qytetari. Dhe nga ana tjetër, asnjë qytetar nuk do mund të ankohet në mënyrë të përgjithshme, që jo duhet me pagu lek, jo pa lek s'tjapin një letër, jo këtu e jo aty. Gjëra që edhe ndodhin pa tjetër, se nuk është se janë fantazi, por këtu është një pikë e madhe kthese edhe në luftën kundër korrupsionit në administratë dhe në luftën kundër rishvetit në raportin mes administratës dhe qytetarit. Dhe përveç kësaj, pra, njëri aspekt është aspekti i shërbimeve që jepen, që janë mbi 1000 shërbime që jepen drejt për drejt nga platforma i Albania, që tani më të gjithë e njohin sepse u bë shkak pandemia që të gjithë ta njihnin, është edhe ligji i ri i cili për arsye dhe mos arsyes së zotit president është kthyer në parlament, por do të kalojë njësoj siç është dhe e kthen bashkëqeverisjen nga një mekanizëm i vullnetit mirë në një mekanizëm ligjor. Që do thotë, kur qytetari aplikon për një shërbim dhe shërbimi nuk i jepet në kohë sipas afatit ligjor, qytetarit i lind me një herë drejta, por në këtë rast jo vetëm e drejta, por i krijohet mundësia ta ushtrojë drejtën duke u drejtuar në platformën Shqipëria që duam .al dhe duke e denoncuar faktin. Ligjërisht tani më denoncimi i qytetarit shkon më një herë në rrugën e zgjidhjes për gjitha rastet kur qytetari ka të drejtë, natyrisht, se ka raste që s'ka të drejtë, që nuk i takon ligjërisht, dhe përgjegjësit sankcionohen. Ligji i ri ka dy lloj rrugësh për sankcione. Sankcioni që ka qenë aty gjithmonë, që është ndjekja penale apo administrative për gjithë ata që konstatohet se e kanë penguar qytetarin me qëllim, ose për shkak të paaftësisë tyre, dhe një sankcion tjetër financiar. Pra, me ligjin e ri, vonesa për vonesat e shkaktuara padrejtisht ndaj qytetarit në dhënien e përgjigjes dhe të shërbimit, personat përgjegjës sankcionohen financiarisht, paguhen nga rroga e tyre. Dëmin që kanë shkaktuar. Për më shumë, besoj që është e udhës të flasi drejtoria e Akshit, që është edhe agjencia kombëtare e shoqërisë informacionit që disponon edhe platformën i Albania, e cila ka udhëhequr të gjithë këtë punë transformuese, këtë revolucion digital. Revolucioni digital vazhdon, sepse sot ne kemi mbyllur ciklin e fazës aplikimit, pra sot nuk ka nevojë të lëvizësh nga shtëpia për të kërkuar një shërbim, sepse aplikon drejt për drejt, dhe ndërkohë po punojmë për të mbyllur ciklin dhe në fazën e dorëzimit online të shërbimit. Për shembull, sot nuk ka nevojë të shkosh në kadastër fizikisht për të aplikuar për një shërbim. Prandaj dhe kadastra do mbyllet si sportel, nuk do ekzistojë për të aplikuar.
Kështu gjithë sekserët dhe gjithë kanalet e lumit ku qytetarët kanë qenë edhe janë sot e gjithë ditën detyruar të kalojnë për zgjidhur hallën me kadastrën, nuk do kenë më mundësi. Por në ndërkohë, nëse sot ti aplikon për të marrë një titull pronësie, ende nuk është e mundur që përgjigjen ose më saktë titullin e pronësisë ta marrësh po në kompjuter ose në telefon. Pra ta marrësh online, duhet ta marrësh fizikisht. Ajo që po bëjmë tani është që i kemi dhënë një shtysë të re, edhe një fond plus procesit të digitalizimit plot të kadastrës, dhe duam që brenda këtij mandati titulli i pronësisë të vijë në telefon, të vijë në kompjuter. Mos ketë më asnjë lloj lidhje dhe komunikimi me godinat, me njerëz në për godina etj. Ti aplikon dhe brenda 1 minuti 60 sekondash ty të vjen letra. Kuptohet? Në rast se kur bëjmë pagesat për kace dhe mbaron film. Kjo është faza tjetër, por ama në këtë fazë ku jemi është absolutisht e mundur që të mos shkohet fare në kadastër për të aplikuar. Aplikon online. Dhe për këtë arsye edhe sportelet e kadastrës për aplikime do mbyllen. Kjo është arsyeja pse po i bëjmë këto takime, për t'ju thënë qytetarëve që keni në dispozicion sot një Shqipëri të re në aspektin e shërbimeve ndaj jush. Dhe e fundit që kam është, nëse deri sot qytetarët për të marrë një shërbim kanë qenë detyruar që të shkojnë edhe në zyra të tjera për plotësuar dosjen, se të thotë zyra, ok, ti po aplikon për të marrë një certifikat X apo një licencë X, po duhet të sjellësh edhe këtë, edhe këtë, edhe këtë, edhe këtë, nga 5, 6, 7, nga herë 10, 12, zyra të tjera. Që do të thotë që për të marrë një dokument, ti duhet shkosh të bësh 6, 7, 8, 10, rada. Kjo nuk do ekzistoj më. Pse? Sepse ti do bësh vetëm aplikimin. Dhe për të gjitha letrat, që deri më sot, edhe pse ne kemi hyrë në këtë fazë dhe një pjesë e kësaj gjëje bëhet, po prapë nuk bëhet si duhet, sepse ka munguar pikërisht ky sistem. Me këtë sistem, të gjitha letrat që deri sot i hetisi qytetar, që duhet shkosh të marrësh nëpër zyra, do t'i siguroj vetë ajo zyrë ku ti aplikon, duke i marrë nga sistemet e tjera përmes kompjuterëve. Pra ti nuk do kesh për nevojë të çosh, po themi, dëshmi penaliteti. Duhet dëshmia penalitetit për një kërkesë caktuar, po nuk do shkosh ti ta marrësh dëshminë penalitetit. Do ta marri për ty zyra përkatëse ku ti ke bërë aplikimin. Qytetari XY ka kërkuar të marri këtë licencë, duhet dëshmia penalitetit. Dhe dëshmia penalitetit e merr vetë zyra. Pra gjithë ata që rrinë nëpër sportele prej 30 vjetësh dhe që kanë mendjen të shohin këto xhepat, duke pritur sikur hap kasapi dyqanin në mëngjes 8 orë, ata nuk do shohin më njerëj, po do shohin vetëm ekranin e kompjuterit dhe aty te ekrani i kompjuterit do punojnë për çdo njerëj. Do mbledhin, do bëjnë dosjen gati për çdo njërin për t'ia dhënë shërbimin. Dhe nuk do i thonë hik, bëhet ti dosjen gati në të gjitha pikat. Ky është jo një plan për të ardhmen, po është një realitet sot që duhet përdorur. Dhe të gjithë duhet ta përdorin. Tani ne, duke parë dhe eksperiencat e vendeve tjera, e dim shumë mirë që nëse do ta lëmë këtë gjë që të jetë i proces, që deri sa i fundit fare të bindet që duhet ta marrë këtë punë nga kompjuteri apo nga telefoni, sportelet rrinë hapur, kjo nuk mbaron kurrë. Prandaj ne do të mbyllim sportelet. Nuk do ketë më sportele në Shqipëri. Kaq e thjeshtë.
dhe kush do të marrë shërbimin, do të marrë nga telefoni, nga kompjuteri, kush thotë jo, s'kam telefon, s'kam kompjuter, do të gjej rrugën me postën, me njësinë administrative, me tjetër e tjetër. Ne kemi dhe zyrat, për shembull, të Adisës, i kemi dhe në Shkodër, kemi një zyrë shumë të mirë të Adisës që jep shërbime, ajo zyrë do mbyllet, nuk do bëjmë më shërbime. Por, do t'ju shërbej atyre që duan të marrin informacion se si mund të merren të shërbime për shumë. Dhe do t'ju shërbej dhe të rinjve për teknologjinë e kështu me radhë. Ky është informacioni që unë duhet të ndaj bashkë me të tjerët që janë këtu, dhe ndërkohë janë disa të ftuar nga ata cilët e kanë përdorur sistemin dhe që janë këtu për dëshmuar që sistemi funksionon. Dhe jo rastisht janë dhe në moshat ndryshme, ja ku është gjaxhi këtu, se thonë jo përse pensionistët s'din, jo përse pensionistët nuk e bëjnë dot. Kështu, jo fare, nuk është e vërtet. Pensionistët e përdori në mënyrë të regullt i Albanian. A e kanë mësuar vetë, a e përdorin me fëmijët e tyre, a me nipat, a me mbesat, kjo është puna e gjithë të cilit, por e përdorin në mënyrë të regullt i Albanian. Dhe sot i Albania është dera e shtetit. Një derë vetëm që e ke në telefon. Nuk ka nevojë fare të bredhësh, futu në për kthesa, hyp në për shkall, mbaj radha, prit kush do të presi, njëri e ka derën mbyllur, tjetri vjen në ora 9, tjetri thot hajde nesër, s'ka fare. Dera e shtetit është e hapur 24 orë, mjafton ti të klikosh, shkon atje, janë shërbimet aty, merë shërbimin, hap, aplikon, të vjen përgjigja dhe kaq. Pra ato shërbime që nuk e kanë ciklin e mbyllur brenda për brenda, siç është kadastra, të vjen përgjigja dhe thot filan datë, paraqitu merë dosin ose ta sjellin në shtëpi me postë. Ky do të jetë sistemi. Pra kaloj fjalën në fillim drejtoresh Zakshit që t'ju bëj një prezantim shumë të shkurtër, të përmbledhur, se janë 1000 ca shërbime të bllokeve të shërbimeve dhe se si funksionon kjo gjë. Faleminderit kryeminist.